Është e vërtet, është një shqetësim i ngritur prej disa kohësh, jo vetëm nga punonjësit, por është një shqetësim që diskutojmë edhe me drejtuesit e klubit të shumë sportësh, por edhe të klubit Vllaznia. Për të dy këto shoqëri apo një institucion dhe tjetra shoqërinë kemi të njëjtin problematik që do duhet të adresojmë më një herë. Në fakt, ajo situata në të cilën ndodhet aktualisht bashkia Shkodër është pak komplekse dhe lidhet pikrisht me situatën që ka pasuar problematikën dhe krizën politike. Ekzekutivi vazhdon të funksionojë normalisht sipas detyrës dhe detyrimeve ligjore dhe përgjegjësive ligjore që ka. Ne sot marrëm konsultimin publik dhe detyrimet që kemi për të vazhduar punën në kuadër të shërbesës. Nga ana tjetër, kemi një problematik shumë të madhe që lidhet me vendimmarrjen apo ligjvënien. Në këtë kontekst kanë filluar të duken pasojat dhe mendoj që edhe ky është një alarm për që kërkon një rregullim sa më të shpejt të funksionimit për të bërë të mundur që njerëzve të shërbejmë. Me këtë rast, unë du të vënë dukje që në Këshilli Bashkisë Shkodër ka 3 muaj që nuk merë asnjë vendim, pra në Bashkinë Shkodër nuk ka një vendim marje që lidhet me vijueshmërinë e punës për të ekzekutuar nga ekzekutivi, administrata Bashkisë Shkodër, e përpasoj në këtë rast ka dhe pengesa pastaj që vinë në shërbimin që ne duhet të realizojmë. Kështu, projektdhënimi që është dërguar pasi është kthyer nga prefekti i qarkut të Shkodrës, unë dua ta theksoj, sepse ka pasur një miratim në muajin maj nga Këshilli i Bashkisë Shkodër për alokimin e fondeve, qoftë për klubin shumë sportësh Vllaznia, por qoftë për klubin e futbollit Vllaznia, sepse kemi një problematik ligjore që kemi adresuar që në maj, kjo vendimarrje nuk është kaluar nga prefekti i qarkut të Shkodër. Duke parë problematikën, ne përsëri jemi referuar edhe një herë këshillit me datën 11 qershor të vitit 2019. Dhe sot jemi në muajin shtator dhe akoma nuk kemi një shqirtim apo një vendimarrje që do duhet të adresoj. Parat e buxhetit, pra parat që kanë në dispozicion Bashkia Shkodër, në këtë rast janë të mundshme për t'u alokuar, sepse ne kemi dërguar për miratim, për shqyrtim, ne kemi vënë në dispozicion. Ajo që kërkohet me njëherë është që të ketë një vendimarrje për përdorimin dhe këtë nuk mund të realizoj kryetari Bashkisë Shkodër, nuk mund të realizoj ekzekutivi, pa pasur një vendimarrje. Problematika nuk është dhe kuptohet që me njëherë me të miratuar ekziston mundësia teknike, si kurse e thot ligji, që këtë para të disbursohen dhe të paguen si kurse është miratuar me një vendim të mundshëm. Nga ana tjetër, nuk është ky vetmi vendim, janë 11 vendime të publikuara në faqen e Bashkisë Shkodër që presin që të shqyrtohen. Një ndër me problematiket është janë dy projektdhënime që lidhen me përdorimin e fondit 6% të ndihmës ekonomike për personat në nevojë, problematika e ndarjes së tokës dhe shpërndarjes dhe përfituesit në zonën e Pentarit, proces që ka kryer dhe kërkon një vendimarrje të duhur, ka problematikë që lidhet me regjistrimin e aseteve dhe përdorimin e tyre të Bashkisë Shkodër, realokimin e fondeve që kërkohet për festimet e 7 vjetorit të teatrit Migjeni, apo dhe aktivitetet të tjera që lidhen me projektimet në vazhdimësi të infrastrukturës rrugore prioritet në Bashkinë e Shkodrës, apo edhe shqyrtimet të fondeve që kërkojnë të rishqyrtohen si rrjedhoi e ndryshimit të akteve normative nga qeveria dhe që kërkojnë një adresim ligjor që duhet miratohet me do e mos me këshill. Prandaj është e domosdoshme që kriza të mund të tekalohet dhe unë mendoj që për para se gjithash shërbesa në njerëz vazhdon domosdoshme dhe duhet të bëjmë të mundur gjithsesi që ta bëjmë të fakt. Si mund të zgjidhet? Ka një instrument dhe a keni kontaktuar ju me prefektin e Shkodrës me qënë se këj fundit tashmë i ka në duar këto 11 akta po vendime? Si i ka këthyre?
Kthimi është bërë në përpara zgjedhjeve dhe nuk besoj që ka interpretimi I prefektit ka pasur kishte lidhje, nuk mendoj që nuk është I duhur, por nuk ka pasur qëllim në aspektin e formatimit apo e kërkesës ligjore, por lidhej me afatin e aprovimit, me hamendsimin që meqense jemi përpara zgjedhjeve këti këshill nuk I takon që të ketë një vendimarrje. Pra, nuk ka pasur problematika që lidhen me aspektet teknike të alokimit fondeve. Pra, dokumenti është I plotë dhe është teknik, është I rregullt. Dhe çdo vonesë nuk qëndron. Kam pasur komunikim me prefektin e qarkullt Shkodër, javën e kaluar, para dy javësh, unë kam pasur një takim që lidhej në fakt me një takim të mundshëm për përgatitjen e sezonit të ri, shkollor dhe vitit të ri shkollor dhe në këtë kontekst u gjet hapësira për të adresuar edhe çështje që lidhen me vendimarrjen. Unë e kam paraqitur këtë shqetësim tek prefekti I cili mori përsipër që të bënte rekomandimet e veta për zgjidhje. Jemi akoma në pritje, shpresoj dhe dua të apeloj në këtë rast që të mos ngushtohet. Ne do të vazhdojmë punën, por nga ana tjetër, mungesa e një vendimarrje për ekzekutimin e qoftë buxhetit, por edhe për ekzekutimin e prioriteteve që vetë qytetarët e Shkodrës kanë për vendin e vetë, nuk do të duhet të pengohen. Ne kemi pasur sot në vazhdimësi dëgjesat publike, do të përgatisim brenda afatit kohor, sikur se në fakt çdo vit projekt buxhetin për vitin 2020, kemi pasur pjesëmarrje, sidomos dhe vazhdojmë t'i bëjmë për ditë për të ezaruar çdo kërkesë që mund të ketë, sipas një kalendari. Kjo edhe për të ezaruar çdo hamendsim që mund të bëhet edhe nga partitë politike në këtë rast, meqense në kushtet e një krize të tillë, do të duhet që pikë së pari të marrim fjalën e njerëzve, vullnetin e tyre dhe këtë ta përkthejmë në një vendimarrje. Unë kam qenë hapur dhe jam e hapur për këtë, prandaj është momenti mbase që edhe nga njëherë dhe politikën ta lëmë një anë, sepse njerëzit kanë nevojë që të jetojnë. Edhe diçka të fundit, meqense jo përmendet, të gjithë këtu në Kerç nuk po ka një zgjidhje të paktën sa I përket Shkodrës që ka krijuar ndoshta edhe handikapin më të madh. Keni kontakte me Këshillin e Ri bashkiak të dalë nga zgjedhjet e 30 qershorit, nuk është mbledhur që pas konstituimit më dhe keni paktën sinjale se çfarë do të ndodhë më tej, sepse ju do ta kaloni për miratim më pas këtë buxhet, por do duam votat e tyre. A do njëhet nga ana juaj? Ose a do të njëhet nga ana juaj? Kryetari bashkisë është organi që ka disa kompetenca që I përcakton ligji deri në ditën që do të funksionoj në pozicionin që I ngarkon ligji. Në këtë moment që flasim, s'ka asnjë rrugë tjetër përveç se të mbahet ajo përgjegjësi ligjore, sepse është një detyrim, jo vetëm për kundrejt njerëzve, por personalisht përgjigjem dhe edhe përpara ligjit në këtë rast. Prandaj, duke njohur mirë këtë detyrim, unë vazhdoj çdo ditë me të njëjtin konsekuencë të punoj. Pjesa pastaj tjetër që lidhet me vendimarrjen nuk është diçka që I takon vendimarrjes së Këshillit të Bashkisë të Ekzekutivit të Bashkisë së Shkodrës. Mendoj që është përtej asaj që ka kompetencë Ekzekutivi I Bashkisë së Shkodrës. Pjesët që lidhen pastaj me institucionet për pjesën e zgjedhjeve janë institucionet e tjera që do të marrin përsipër të zgjidhin problematikën e krijuar, nëse mund të quhet e tillë. Megjithëse ne funksionojmë normalisht. Pra, ekzekutivi funksionon normalisht. Pjesa që duhet të mbulohet me vendimarrjen e vazhdimsinë është pjesa që nuk I takon ekzekutivit, prandaj është momenti që gjithë secili të marrë përgjegjësinë që I takon. Dhe në këtë kontekst është detyrim I gjithë secili për të respektuar ligjin. Ashtu sikur se unë veproj, mendoj që gjithë secili institucion do duhet të adresoj çështjen në bazë të ligjit. A di çka zonja Andemi? Prej pothuajse një viti lehet ndërtimit janë bllokuar. Për shkak se nuk janë marrë ende vendime për planet e detajuara vendore, nuk janë zbardhur. Ka një arsye pse nuk janë zbardhur, duke qenë se tashmë plani rregullues. Jemi në fazën e hartimit të planeve të detajuara vendore. Kemi marrë janë rreth mesatarisht janë rreth 6 plane të detajuara vendore për cilat ne po punojmë. Edhe këtu në fakt Bashkia Shkodër, por edhe bashkitë të tjera kanë pasur një stopim që lidhet
pikrisht me aspektet teknike që janë kërkuar qoftë nga Agjencia Kombëtare e Planifikimit, por edhe Agjencia e Zhvillimit të Territorit. Ne për një periudhë 3 mujore kemi pasur një pengesë që lidhet me updatimin në sistem të gjithë planeve që po hartojmë. Procesi është hapur rishtazi, ne kemi pasur një takim javën e kaluar, ditën e premte, me Agjencinë Kombëtare të Planifikimit të Territorit, ku jemi përpjekur që të marrim ullëzime që ata të reja që ata kanë, dhe shqetësimi im është që vonesa që lidhen me aspekte teknike, qoftë të regjistrit teknik që ka, që menaxhohet në Tiranë, por edhe aspektet të ullëzimit për procedimin teknik të bashkisë Shkodër, shpesh janë të vonuara, ne përpiqemi edhe me rigorozitet zbatojmë ligjin, kontrollohemi me rigorozitet për këtë, ndoshta jemi bashkia që kontrollohemi më shumë në të gjithë Shqipërinë për këtë çështje, por kjo vetëm se na jep një mundësi më mirë për të qenë të sigurt në atë që bëjmë, por nga ana tjetër vonesat që lidhen me aspektet teknike rëndojnë. Kuptohet, do të vazhdojmë, ne pretendojmë që të përfundojmë planet e detajuara vendore brenda vitit në mënyrë që të hapim rrugë për këto zona lajeve të ndërtimit sipas kërkesës që ata kanë. Bashkia Lezhë ka bërë më shpejt për shembull, dhe një bashki e djathtë. Bashkia Lezhë ka goxha probleme që lidhen me hartimin e planeve të detajuara vendore. Ne kemi ndjekur me rigorozitet ligjin dhe mendoj që në këtë rast Bashkia Shkodër ne bëjmë kujdes gjithmonë që të jemi korrekt. Pikë së pari duhet zbatojmë ligjin. Pastaj shpejtësia nuk varet dhe kurseci shpejtësia nuk do të jetë argument për të tejkaluar afatet ligjore pavarësisht ekzigjencës apo nevojës që kemi. Të gjashtë për shpërdorim. Afatet ligjore respektohen nga Bashkia Shkodër dhe si e tillë do duhet t'i respektojmë. Kur flas afatet ligjore flas jo vetëm në aspektin teknik të afateve ligjore, por edhe në aspektin e zbatimit të udhëzimeve që na jepen nga Agjencia Kombëtare e Planifikimit të Territorit, apo në këtë rast edhe aplikimi online, sepse është aplikim në sistem që nuk menaxhohet në këtë rast nga Bashkia Shkodër, menaxhohet në nivel kombëtar dhe ne aplikojmë në momentin që kjo është e hapur për Bashkinë Shkodër. Kredencialet për të aplikuar i kemi marrë para 3 ditësh. Të gjashtë kanë përfunduar. Jemi në procesin e publikimit, quhet, është faza e publikimit të këtyre planeve, do të janë afishohen, kontrollohen nga Agjencia Kombëtare e Planifikimit të Territorit, njëkohësisht janë të hapura për publikun, sepse është sit publik, për të adresuar dhe për të bërë medije nga njerëzit, do të bëjmë edhe konsultimin publik, pavarësisht se nuk duam të quajm të ezauruar vetëm me publikimin online, në mënyrë që të mos kemi problematika nga çdo banor, ne duhet t'ja japim informacionin qytetarëve çfarë po bëhet me territorin e vet, dhe pastaj do të vijojmë, ka një periudhë, kjo kërkon një periudhë mbi 40 ditë që të afishohet dhe të bëhet ky konsultim, pastaj do të vijojmë me marrjen e konsiderat të sugjerimeve nëse ka dhe vendimin që merret nga kryetari i bashkisë për planin e detajuar vendor. Shpjegova gjithë procedurën.